Arsyeja është pra për këtë shkatrim pronë që më kanë bë. Ka 4 vite se bashkia Kurbin po tallet me mua. Në 2019, në korrik 2019, si jam drejtu bashkisë Kurbin për zgjidhje konflikti me këtë person, që është sot 75 vjeç, është antar e këshillit bashkiak. Më ka marrë pronën, edhe nuk më kanë thirrë asnjëherë në takim në zyrë. Në shtator të 2019, se ra një përmbytje, kam taku në kryetarin e bashkisë, aktualisht sot është përgjegjës e kadastrit Kurbin. A e këni thirë Markzionin ndaj herë? Jo. Pse kemi dalë në teren duke vjedhë? Jo të punu, duke vjedhë. Ra të rmeti, a e këni thirë ndaj herë Markzionin? Jo. Pse jemi në teren të vjedhë? Ra koronavirusi, a e këni thirë ndaj herë Markzionin? Jo. Pse jemi në teren të vjedhë? Mi fjallë me mujën talë. Ta është e pa është nuk ka rrugë zgjidhe Kurbini, jem drejtu drejtërisë antikorupcion në drejtërinë e policisë Lezhë. Ato kanë patë arsyshme, do se në kanë qënë e prokurit Kurbinit. Prokurori Kurbinit, Arben Nikaj, e patë arsyshme, e pushoj qeshtjen për hatrit tyne. Pra gjamë. E parë se ju më bëllë në gjitha rrugë, ju drejtova Tiranës. Në Tiranë, kam kontaktu vetë personalisht me Artan Lame me gjitha, më ka thamë e këto dokumenta ndonë në rrujë, se do të hjë dikush në burgë. Artan Lame mund jetë kriminel, për mu u bafti 100 vjeqë, ashtë personin e rrugë. Kanë në hedhin e dhe palateve. Dy herë faj, jo gabim, se gabim ma gjithë njëri, po të bajsh faj, ashtë pa falshme. Bashkia ka gënyu edhe shtetin shqiptarë. Shtetin shqiptarë e di se i nërë dhe gjenë hedhë në Porto Romano. Hajtë të gjithë të që medja të i verifikojmë se ku janë, jenë të gjithë në pronën time. Ku e ke një pronën? Pronën e kam në rrugën e Patokut, poshtë BVNS-ut, një 600 metra në thelësi. Unë hapat e tjerë janë e di se këtu pak ose i që të gjaj zgjidhje, unë do të marrë ekstrem, do të hi forqërisht në Ministrinë e Drejtësisë, se jam shtetas i këti veni, me takon të takon Ministrinë e Drejtësisë, se ka 4 herë që i kam bo letra Drejtërisë Antikorupcion në Ministrinë e Drejtësisë, që është me 1 mars dhe me 9 shtator. Nuk kam marrë asiluj përgjigje. Tani, vëtëm, unë do të hi forqërisht në Ministri, edhe nuk do të largohen për parë për lisi arendë me më marrë. Nga kryetarja bashkisë vetëm talje, azat jetë më tepër. Po nga prokuroria gjukata? Gjukatën e falendroj, të thashe dhe i herë, ka morë vendim historik, ka sekustru pronën, këtë pronë që është sekustru, e ka apelu vendimin bashkia Kurbin, në gjukatë të apelit Tiranë. I apeli ju e për qeverin? Apeli i ka këthuj letrat, apeli është i lutëm qeverisë më stalet me një invalid, për këtë ponë kam njëftu presidentin e Republikës, Bajram Begën, kam njëftu drejtorin e policisë Tiranë, Muhammed Rumlaku, shefin e komisariat nr. 1 Tiranë, shefin e komisariat nr. 2 Tiranë, shefin e komisariatit Kurbin, edhe kryetarin e parlamentit i bëjthire të njëmoj e bashkinë sa ma shumë. Ju tha që keni marrë? Jo mu. Dhe kërcenime? Bashkinë. Kam marrë kërcenime disa herë. Tani kanë fillu kërcenime tjera, pëthonë qëfar borgjit ka mund që më denacion polici, ne e ni. Kërcenimet i ka morë nga këtë tre, që i ka në emrat, nuk po merë më me emra, i ka në komisariat policisë.